një qytetar nga Durrësi dhe konkretisht nga ishmi i Durrësit, të dashur miq, na ka telefonuar në redaksinë e emisionit Pajgjurmë dhe ka gjetur një person në zonën e ishmit i cili për shkak të problemeve që ka me shëndetin e tij mendor, të paktën kështu duket, regjia më japi foton e personit. Nuk di të kthehet në banesë. Duket nga fotoja dhe videoja që na ka vënë në dispozicion qytetari nga Durrësi, që gjendja e tij është fort e rënduar dhe ndoshta mund të ketë ditë, javë që ndodhet në situatë rruge. Ndërkohë që personi që përshkoni në foto tregon se quhet Ilir dhe mbiemrin e ka Kurti, por nuk dihet e vërteta nëse ai quhet Ilir Ilir Kurti, se shpesher thot emra të ndryshëm, ndërkohë që video është xhiruar sot në zonën e ishmit dhe personi thot se jam 24 vjeç, pra Ilir Kurti, që po shikoni në foto dashumish, thot që është 24 vjeç, ka një vlla me emrin Behar, që është më i madh në moshë se ai, dhe kërkon të kthehet në shtëpi. Ja kemi dhe një video, se në këtë foto nuk duket qartë imazhi, po, kjo është videoja. Po, Ilir. A ke kala mai fmi? Ja, ja, s'ka fmi. Po bësh këshor të ke? Nuse? Ja, ja, hitva. Po ku jetan? Vetam jetan? Ja, ja. Ku jetan? Ku rrinde? Shpi e rrinde, me vlajnë me rrinde. Se ka i me vlajnë jetë? Behar. Behar? Pa. Në marrë nga begmë. Begna. Po me qa veni rrë jetan? Kështu me vlajnë me vetë vlajtët e mu. Me vlajtët. Po si erdhe nishëm të, nga erdhe nishëm, kur s'pruni? Në kam gjardë? Kam të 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 se kemi. Ndërko, kjo është video e që nga ka sjellë qytetari që e ka pyetur zotri në fjalë, të dashur miq, nëse ju e njini, na telefononi dhe na ndihmoni që ta kthejmë pikërisht Ilir Kurti në familjen e tij, por në ato pak sekonda që ne pam në këtë video duket qartë që ai ka probleme të shëndetit mendor dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij dhe nuk dihet se sa kohë ai ndodhet në situatë rruge. Ndërkohë që Arjan Gjozi është qytetari që më ka nisur këtë video, dua ta falenderoj se në këto momente unë do jem në një lidhje me të. Dhe ai është munduar që gjatë gjithë ditës së sotme Ilirin ta mbaj me ushqim, ta mbaj afër dhe të lidhet drejt për së drejti me studion e emisionit Pajgjurmë për të bërë një bisedë me shpresën që të gjithë ata që janë duke na ndjekur që mund ta njohin Ilir Kurtin, kështu pretendon ai se quhet Ilir Kurti dhe është 24 vjeç dhe ka një vëlla më të madh në moshë me emrin Behar. Ndërkohë që e kam qytetarin, përshëndetje. Përshëndetje zonja Ndeta. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje Arjan dhe që na mundësove pikërisht videon e këti personi që ka nevojë urgjente për ndihmë për të gjetur familjen. Faleminderit gjithashtu dhe ju. Arjan, të falenderoj për personin juaj, po. Nuk e di, e ke afër aty Ilirin? Po, po. Po, ndoshta në këto kushte në të cilat... Jam në një lokal, në një kafe këto, më lagje, fshat ku banoj. E qartë, në cilin fshat ndodhemi aktualisht? Ishëm Durrës, Kabidonaj. Quhet fshati? Dhe aty ndodhet pikërisht... Ishëm Durrës, dhe më thotë, Kabidonaj. Po, aty ndodhet ky person me emrin Ilir Kurti, që kërkon të kthehet në shtëpi, por nuk mban mend asgjë. Se nga cili qytet apo fshat vjen? Fshat është këtu ku jemi ne. Jo, jo, më dëgjoj me vëmendje. Arjan, afër fush krujes. Arjan, të lutem, më jepni imazhin e Arjanit regjia. Nëse nuk e kemi me probleme, dua Arjanit ta kem në këtë lidhje WhatsApp. Arjan, të lutem, duhet të hapësh kamerën në këto momente. Jemi në transmetim live, të lutem. Po, të kam me telefonin që ke në dorë. Të lutem, kthem kamerën nga ana tjetër dhe mundohu të më japësh imazhin e Arjanit. Afrohu me kamerën tënde dhe ndoshta ai do më dëgjojë dhe unë do ta pyes. Pam, shikoj tani. Të lutem, mund ta bësh këtë gjë Arjan, që të flasim drejt për së drejti me personin që rezulton i humbur, ai quhet Ilir, Ilir Kurti, të dashur miq, kështu ka deklaruar se quhet Ilir Kurti, është 24 vjeç, nuk mban mend nga cili fshat apo qyteti i Shqipërisë është, por tregon duket qartë se unë por tregon që ka një vlla më të madh në moshë me emrin pikërisht Behar. Arjan, më dëgjon? Po, po, po. Po, mund ta kem në kamerë edhe Ilirin, të lutem.
E shikon? Po, atere edhe Iliri më dëgjon. Iliri, për shëndetje. Shëndetje, mirë. Mirë, të falenderoj. Unë dua të të bëj disa pyetje për të ndihmuar dhe uroj dhe shpresoj që ti të më kuptosh, sepse ne e dim gjendjen tënde në të cilën ti ndodhesh. Ilir, të lutem, të kujtohet cili qytet ke shtëpin? Me që veni ke shtëpin? Me a, a? Je nga Durrësi? Ja, ja, me a. Çfarë thotë, të lutem, Marian, më ndihmo? Mrat thot, mrat thot. Berat? Kush? Mrat, mrat. Po, mrat, është fshat, mrati. Rad, rad. Rad do thot. I kujtohet, Ilir, të kujtohet se si të quhet babi dhe nëna? Nëna. Nëna, se ka një nëna. Se ka babi. Zybe. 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 Nëna quhet Zybe. Po. Por babai i lirë, si të quhet? Ajde. Arjan, më ndihmo ti? Po, urno, Hajdar thot, Hajdar. Hajdar. Edhe një herë pyesim, të lutem, për emrin e fshatit. Nga cili fshat je i lirë? Rad thot, Rad. Rad, Rad. Rad. Rad, fshati Rad. Kush qytet e ka? Regjia, ju lutem, gazetarët e mi të kërkojnë në këto momente të më ndihmojnë ku i bie ky fshat i Rad. Pra, cili qytet e merr? Nuk kam informacion, për herë të parë dëgjoj si emër fshat i Rad. Ju lutem, ma verifikoni në këto momente për të kuptuar se kush qytet, pra kush bashki në cilin qark të Shqipërisë ndodhet fshat i Rad. Por nga e folura që po arrit të kuptoj me Ilirin, është nga pjesa jugore e Shqipërisë. Ndërkohë, Arjan. Orna. Pyet edhe një herë, Ilir, sa vjeç je? Sa vjeç je? 24 thot. 24 vjeç. Sa motra dhe vlezër ke? A, fshati Rad që nga në Durrës, më thot Gjilda. Që nga në Durrës ky fshat. Nuk e di sa larg ishmit është që ndodhet zotria. Gjilda, të lutem, më ndihmo. Sa larg ndodhet fshati Rad me ishmin aty ku ndodhet vet Iliri. Atyre, Ilir, më dëgjon? E kap monza, thot, e kap monza me se më thunë tu nga kafje ku jam ku ndodhëm të një odeta. Po, ndërkohë që e qartë, do bëjmë lidhjen e dy sa dhe kemi gati. Arjan, është e rëndësishme që Iliri foli dhe na dha disa të dhëna që neve na ndihmoi mes ditën e sotme, që quhet Ilir Kurti, nëna i quhet Zybe, babai Hajdar, është 24 vjeç, ka një vlla me emrin Behar dhe është nga fshati Rad i Durrësit. Ndërkohë, Arjan. Po. Urna. Të lutem, sepse ne ndiqemi në qytetin e Durrësit dhe ndoshta dikush mund të na telefonojë në këto momente dhe të na japë informacion për familjen e tij, për t'i gjetur një numër dhe për ta kthyer sa më shpejt, sepse në kohë reale ne do njoftojmë edhe policinë në këto momente. Dhe gazetari im Cleo Bello në këto momente do lidhet me policinë e qytetit të Durrësit për të bërë denoncimin e humbjes së këtij 24 vjeçari që ne jemi në transmetim live, që policia të mbrijë aty dhe ta shoqërojë për në familje për të vajtur në fshatin Rad. Sepse jam e sigurt, nëse shkohet në fshatin Rad, i gjendet me njerë familia Ilirit. Sepse e njohin të gjithë, besoj, fshati sa do i mathi jetë, e njohin njëri tjetrin. Por, ndërko, Ilir, më dëgjon? Zoja deta, po, unë të dëgjoj se jam pak me, kam edhe fëmijë ndihmë duke. O, të kërkoj ndjes. Të kërkoj shumë ndjes dhe të falenderoj, realisht. Se ke bërë... edhe unë po të thush si puna këtise, edhe unë e kam kalu një smurik dhe përëndaj... A, keni kaluar dhe ju probleme me shëndetin mendor? E kam kalu, po. Tani jeni mirë. Që shirë zotit, ka dërë zotit dhe unë ka... Jam bërë më mirë. Dhe më vjen mirë. Edhe përëndaj më tepër, Ke mundur të amposhtësh së mundjen, pasi problemet e shëndetit mendor... Pak flitet në për media, por është një problem që realisht duhet folur dhe denoncime që vinë në studion e emisionit pa gjurë. Kam netë edhe një muaj ke pesa në të Basan, nuk e di,
Kam një dëshmi, Arjan, kam një dëshmi, vetëm mundohu t'i ish afër Ilirit, të lutem, t'i ish sa më afër Ilirit për të folur dhe për të patur një komunikim edhe unë drejt për së drejti me Ilirin, ndërkohë që më kam britur një telefonat dhe do lidhe me dëshmitarin. E kam dëshmitarin? Përshëndetje! Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, më dëgjoni? Po, pa, të një gjoj, më lidhë më vetën. Po, të falenderoj që na ke telefonuar dhe do na ndihmosh me informacione për Ilir Kurtin, që po japim në këto momente. E shënë direkt, bënaj mua vet. E njini ju, Ilir Kurtin? E njoh për tash. Po, keni folur me gazetarë në regji, tani po flini, po flisni drejt për së drejti live me studion. Po, vazhdo. Atëre, të lutem, ju e njini Ilir Kurtin, të gjitha të dhona që a i dha janë të sakta? Janë shumë të sakta. Po, familjen e ti si mund të gjejmë një numër telefoni? Më drejtoti mua, telefoni nuk të gjej dot. Nuk arini do të gjeni një numër të familjes? Ja. Por, keni informacion pse Iliri ka përfunduar kështu? Ka kohë që ka përfunduar shtu e. O, më vinë ka keqë, pra ka kohë që është në situatë rruge? Ka kohë që rri rrugë dhe imbetë sa bëdruri barë për delet dhe për gjërat. Dhe ka dhe i vla më të madhejnë. As kush nga familja nuk e kërkon? Nuk kërkon, se është mësu me ikë në hera i këshu. Vedem se rri nga maminë ti, nga ato strata, diri, këshpia, vetë një fjallë, rri rrugë duke mbledhë barë e drurë gjëra. Duke qarë që Iliri ka problemet shëndetit mendorë? Pa e di, e njofë. Unë nuk e di nëse edhe të tjere që për në ndjekin në këto momente mund të në ndimojnë me një numër kontakti të nënës e ti Zybe, edhe të babajt të ti Hajdar, apo dhe të vlajt që ka Behar. Hajdar ka vdek me kohë, ka vdek me kohë. E, prindrit i kanë vdekur. Pa. E kuptova. Sa vlezër dhe motra ka? A i ka i motër më të smurës të vetja. O, kjo që nga fatë kësi e madhe për këtë familje. E, ka një vlajt i të martu mi fjallë, ka i djallë, është dhe kë. Por motra, ku ndodhet që dhe ka të njëta probleme si Iliri? Por në shpi ndodhet. Ajo ndodhet në shpi, kujdese dikush për të? Ka qenë, është i vlaj me nusën i se, dhe i nusë vlaj kanë qenë, kanë qenë. E kuptoj. Ajo motra ka qenë dhe në për tira në rrugë. Pra, Behari, kujdeset për motrën, ndërkoj që për vlajnë tjetër Iliri, që është në situatë rrugë. Vetëm nusë e Beharit, është qenë, a bërë shqimë për ta. E kuptoj situatën, por unë uroj që të në ndjekni solucionet, që këta njerës të cilët kanë probleme. Boni mirë t'i futin në institucion. Po pa tjetër, nuk mund të rinë qëtu rrugëve. Për këte, këte e ka përplef të makine, i patri dhe ka me dorë. O, e të mershme, është e të mershme. Njerëzit nuk mund të vdesin këshu rrugëve, nga uria, nga iftoti, pa dyshim që unë engrezë zërni forë nga studio e emisionit pa i gjurëm, për të gjitha institucionet që në ndjekin, që të kemi një reagim, që këtë 24 vjeqar mos të alë në situatë rrugët, duke ditur tashmë edhe historinë e familjes të ti, që dy prindrit janë larguan nga kjo jetë, ka vetëm një vla, ndërkohë që ka edhe një motër, po ajo është e sëmur që kujdeset i vla i vetëm Behari. Unë të falenderoj, zotri, të falenderoj që në ndimove. Motra, unë e kam shpinë 10 metra e si për atë stacionit ju i televizir. E kuptoj, por të falenderoj që në dhe informacion për familjen Kurti. Falenderoj. Ndërkohë që të dashur miq, nga kjo telefonat, nga ky qytetar, mësuam historinë e këtij 24 vjeçari, i cili ka përfunduar në situatë rruge, me probleme të shëndetit mendor, prindit janë larguar nga kjo jetë, është vetëm 24 vjeç dhe prej kohë është ta qytetari, ai endet në rrugë. Dhe ka qenë pikrisht Arjani, që e ka ndeshur ditën e sot me pranë banesës së tij, i ka ofruar ushqim dhe ka mbajtur me orë të tëra për të lidhur live me studion e emisionit pa gjurmë dhe për ta denoncuar pikrisht nga Report TV me shpresën që, jo vetëm me shpresën, por jam e sigurt që institucionet pikrisht në Durrës do reagojnë për të marrë masa për këtë 24 vjeçar që të mos jetë në situatë rruge. Arjan! Orno, Odeta, po, më falj një sekund, me sa më duket, mu nuk më duket 24 vjetë, se unë... Një sekund, do të ndërprej se pas kam nipin në telefon të Ilir Kurtit. Jam 36 vjetë, unë edhe kjo mund tjetë ke 50 atë afërsisht. Ja, kam nipin, Arjan, është nipi Ilir Kurtit, që është djali vllajt besoj, dhe përshëndetje. Përshëndetje, që ke punë, një.
Të falenderoj, vetëm do ta ulësh zërin e televizorit, më dëgjoj vetëm nëpërmjet telefonit, të lutem. Atëre, më trego, ju jeni nipi i Ilirit? Djali i vllajt? Nipi, po, po ka vllajt. Sa kohë keni ju që nuk keni kontakte me xhaxhain? Ndodhe dy ditë ka sa shpinë, do ta kërkum që ajo të gjatë lëndë ti këtë punë ka kase po gjan nuk pa, ti çfarë bën? Ajo na thonë gjin prap hik prap. Edhe një herë se nuk të kuptova, të lutem. Nuk të kuptova qartë. Ne marrim prap dhe prap hiku thjesht. Ju ka ikur nga shtëpia, është e qartë, ai ka probleme me shëndetin mendor, është i papërgjeshëm për veprimet që bën. Por sa kohë? Ne hik ne kur ai në gjumë hik prap, ti të thua çfarë ka? Sa kohë keni ju që i ka ikur nga shtëpia? Ka dy ditë, e dy ditë ka në shtëpi. Ai aktualisht ndodhet në Ishëm, ti je duke na ndjekur live dhe po, isha me Ilirin ku e pyeta, ndërkohë ti po na tregon që e keni të pamundur të kujdeseni për Ilirin. Po bra, po, e di, thamë shumë, shumë, për ditë, dhe njërë, kaj, dhe të redit, kaj, 50, kaj, pas morë mamin, e se sa ditë, e kash, ushe, e kash, e pa gram, se për më thunë, që rikë për ditë. Ndërkohë që ne kemi njoftuar policin, Simoni, që i dhe Leo, më jep një, më dërgoj një mesaj, qëfar ka ndodhur, e ke njoftuar policin në këtë moment e qytetit të Durrësit, sepse ne duam që policia e qytetit të Durrësit të shkojë në Ishëm, ta marrë Ilirin dhe ta sillë aty, në fshatin Rad, në banesën. E kuptoj, e kuptoj, por kam çik probleme me këtë lidhje telefonike dhe nuk e dëgjoj qartë. Ne duam, nëpërmjet i emisioni, jo vetëm ta rikthejmë në familje, dhe ju falenderoj që na telefonuat edhe ju, por ajo që është e rëndësishme është që ne t'ju bëjmë thirrje institucioneve. Sepse xhaxhai juaj ka nevojë për ndihmë mjekësore dhe dua të pyes për moshën e tij. Sa vjeç është Iliri? 10. Më dëgjon, sa vjeç është Iliri? A, e kuptoj. Mirë atëherë, të falenderoj, vazhdo fol me stafin, sepse kisha pak probleme me këtë lidhje telefonike dhe nuk e dëgjoja qartë, por ai tha që un jam nipi i Ilirit dhe xhaxhai ka ikur nga shtëpia dhe kishin 2 ditë që kishin humbur kontakte, ndërkohë që policia e Durrësit tashmë është njoftuar.